Po mos qaj, o shefi, o shefi, po qetëso tani, nëse të bie telefoni, na. Alo! O Edvin! Alo! Alo! Qa ke që qanë, mor zotri, qa ke që qanë, Po nuk po qaj unë, se shtu qajt fuga, se ku di gjallë që halli ka. Qa ka fuga? Qaj si këtirë, hu? Po po ja, unë po qaj, doktor. Mos qaj o i vogël, mos qaj o fuga batësal, mos qaj. Hajde fuga, ik qaj anej të shi, bur, se në lënom të shi këtu, ha. Mi. Ha, doktor, që ka? Mos i ke vu dorë, Edvin. Ku të fugës e, po jo edhe, që? Mos ngjoj që ke van dorë mbi fugën se Po jo edhe, në kom gjanë të, që? ta nxiva mishin Jo, Edvin. jo, jo, po ha. Bashi buzuk! Po ha, më të dalësh më tem që kje, se kom Ah. 700 kumrije që më kënojmë kokëllë, ha. E po, më duhet një pesë autobuza me patronazhista që të mbushin sheshin kur bëjmë protestë apo Që jo? për figurante, për numër? Po pra, Po hike doktor se nuk ndihmoj mua për dëshirë. Unë kam hallet e mia të shik gjo mua se është për të mirën e të gjithëve Edvin. Po çe për të mirën e të gjithëve më la ku do me dalë? Gjo këtu Edvin, gjo. Ha. A don ti Edvin me shpëtue burgut? Po du. Atëherë, Ha. mbaj mua kryeministër Ha? e të shpëtoj unë. Po çe të më shpëtosh, si të më shpëtosh ti mua valla? Po ja mor zotri sa të bëhem kryeministër, Aha. gjë e parë që do bëjmë mrena 24 orëve do shkris pakun, tonë apo jo? Aha, po. Godin e spaku do ta bëjmë supermarket ose qendër tregtare, tonë apo jo? Çe thuar? E do shpëtojmë të tanë. Aha. Shpëton ti, Hë? shpëtoj unë, shpëton Likja, Eu. shpëtoj edhe Lalieri nëse do ti, Aha. tonë apo jo, nëse s'do e lëm burgun. Po Po po. çe thuar valla çe ti për spakun ti valla ka burnone me u marr me spakun, atë e mro Amerika. O Edvin, Ha më më. a i njeh njerëzit i apo jo? Po i njoh më valla, i njoh. Jam Sali Berisha, Europë dalla. Po. Unë s'pakot s'ja kam frikën tani që s'jam asnjë gjë. Aha. Jo ma të bëhem kryeministër unë që e haj s'kapi me dhëm. Që je të mba me kesh, kështu që po do, He. mi sill ato pesë autobuza me patronazhista që të rrëzojmë ty, Pe. të bëhem unë kryeministër dhe të shpëtoj Shqipëria. Pe. Do me thanë, të shpëtojmë na, po kush po pyet për Shqipërinë o Edvin. Mirë doktor, ik mbyllë. Hajt, hajt. Mbyllë se ti nisesh i direkte, hajt. Ik, hajt, Hajt, hajt. tung Edvin, Hajt, nisi sa më shpejt për apo Të jo. honën darkët i ke aty. Ik, hajt. O fuge! Po, po që kjo që vërtet, se këtu Ku jam. ti ngre zonën tjerë që hyk? Na, më falë, ha. çfarë do? Shpejt boja pesë autobusëve patronazhista për doktorin, Po shpejt. çfarë? Ha, më po. Po ti je në Terezit jo. Pse pse çka ka? Po leo me doktorin merresh. Hë? Çe merresh me atë, ai s'shpëton dot veten, do të shpëton ka ty. Ai do shefi ai. Po pra me që menda. Po i kot është, o shefi. Le tani mos ja fut kotet. S'kishte thuaj, s'kishte autobusa të lirë, kishte iku. Hajde, mos të mërzit tani, hajde se gjëra që ndodhin, po. ha. Po.